Përshëndetje. Në kuadër të ndjekjes së mësimit në distancë, do të shpjegojmë njësinë mësimore nga lënda matje gjeodezike për vitin e tretë, me temë formulari trigonometrik numër 13, ku qëllimi i njësisë mësimore është të kryen llogaritjet në formularin trigonometrik numër 13. Për të arritur këtij qëllimi, në nevojiten mjetet e mëposhtme, siç është tabela e formularit trigonometrik, makina llogaritëse, laps teknik e tjerë. Dihet se matjet gjeodezike zhvillohen në terrene të ndryshme, duke filluar prej terreneve të rrafshta dhe pa pengesa e deri në terrene kodrinore e malore, me pengesa të ndryshme. Për këtë arsye, shpesh ndodh që matjet e parapara sipas projektit nuk mund të kryhen në mënyrë direkte. Për këtë shkak, neve kemi metodën indirekte për përcaktimin e këndeve dhe gjatësive në gjeodezi, ku e përdorim teoremën e sinusit dhe teoremën e tangensit. Konkret, formularin trigonometrik numër 13 dhe formularin trigonometrik numër 14. Neve këtu konkret e kemi për formularin trigonometrik numër 13 të japim një sqarim sa të jetë e mundur më të qartë. Ky problem më së shumti paraqitet gjatë zhvillimit të rrjeteve poligonometrike. Në këto raste duhet të zhvillohen trekëndësh ndihmës, në të cilin duhet të maten së paku 3 elemente të trekëndëshit. 3 elementet e matura të trekëndëshit nuk duhet të jenë vetëm kënde, sepse kur janë të matura vetëm këndet e trekëndëshit, atëherë kemi të përcaktuar formën e trekëndëshit dhe jo madhësinë e tij. Për këtë arsye, elementet e matura në trekëndësh i kombinojmë duke matur kënde dhe brinj të trekëndëshit. Në këtë mënyrë, për gjetjen e elementeve të tjerë të trekëndëshit, elementet e kërkuar, të cilët në mënyrë direkte është e pamundur që të maten, na vjen në ndihmë teorema e sinusit, përkatësisht formularit trigonometrik numër 13. Po për çfarë përdoret teorema e sinusit? Teorema e sinusit përdoret për llogaritjen e elementeve të trekëndëshit në përgjithësi, nëse në trekëndësh janë matur një brinj dhe 2 kënde, në pamundësi të matjeve të elementeve të tjerë të trekëndëshit për shkak të pengesave të ndryshme në natyrë. Po ashtu mundemi të themi se kemi 3 mënyra ku përdoret teorema e sinusit, mirëpo teorema e sinusit nuk përdoret vetëm në rastin kur e kemi të dhënën këndin në mes 2 brinjeve të trekëndëshit. Në figurën e mëposhtme do të sqarojmë kur e kemi rastin një pengesë e cilën nuk na i bën të mundur që të llogarisim brinjën B dhe brinjën C në mënyrë direkte. Po ashtu edhe këndin alfa nuk mund të llogarisim në mënyrë direkte. Çka do të thotë, duhet të përdorim teoremën e sinusit për të llogaritur në mënyrë indirekte brinjën B dhe brinjën C, dhe atë duke përdorur formularin trigonometrik numër 13. Këtu na është dhënë brinja bas A, këndi gama dhe këndi beta. Për këtë arsye, na vjen në ndihmë teorema e sinusit, e cila bazohet në raportin e brinjeve dhe këndeve në trekëndësh sipas formulës bas, e cila thotë A thyer për sinus alfa është e barabartë B thyer për sinus beta është e barabartë C thyer për sinus gamma, krejt këto janë të barabartë me M. Nëse shënojmë me M e barabartë A thyer për sinus alfa, atëherë llogaritja e brinjeve në trekëndësh do të bëhet sipas formulës C e barabartë M herë sinus gamma dhe B e barabartë M herë sinus beta. Çka është edhe qëllimi jonë i zgjedhjes së detyrës. Llogaritja e elementeve në trekëndësh sipas teoremës së sinusit në mënyrë të sistemuar bëhet në formularin trigonometrik numër 13, ku neve më poshtë edhe do të japim sqarim se si bëhet kjo punë. Llogaritja e formularit trigonometrik numër 13 te kjo tabela që e shihni përpara, ku te kolona e parë është e paraqitur trekëndëshi, te kolona e dytë janë të paraqitura këndet, te kolona e tretë janë të paraqitura sinus alfa, sinus beta, sinus gamma dhe
më, te kolona e 4 është e paraqitur kosinus beta, kosinus gamma, c her kosinus beta, b her kosinus gamma, dhe te kolona e fundit janë të paraqitura brinjët a, e cila na është dhënë, brinja b, e cila llogaritet me formulën m her sinus beta, brinja c, e cila llogaritet me formulën m her sinus gamma, dhe pastaj bëhet kontrolla me formulën a e barabartë b her kosinus gamma plus c her kosinus beta. Me ngjyrë të jeshile në është e paraqitur vlerat e matura të trekëndshit. Çka do thotë? Këndi alfa 59 shkallë 57 minuta 34 sekonda, këndi beta 61 shkallë 01 minutë 00 sekonda dhe brinja a 157 për 100. Tash po ashtu te trekëndshi i paraqitur te kolona e trekëndshit me ngjyrë të jeshile janë të sinjalizuara brinja bas A, e cila është 157 për 100, këndi alfa, siç tham, është barabartë 59, 57, 34 dhe këndi beta 61 shkallë 01 minutë 00 sekonda. Ndërsa me vlerat e llogaritura janë të paraqitura me ngjyrë të kuqe. Tash do të tregojmë se si bëhet zgjidhja e formularit trigonometrik numër 13, ku si qëllim kryesor është të llogaritet brinja B dhe brinja C. Pasi për të njësitë e mëparshme kemi treguar se shuma e këndeve të brendshme të trekëndshit na është e barabartë me 180, çka do thotë për ta gjetur këndin gamma, formula bazë është 180 minus alfa minus beta dhe na jep vlerën e këndit gamma, e cila është e barabartë 59 shkallë 01 minutë 26 sekonda. Shuma e të tre këndeve alfa plus beta plus gamma na është e barabartë me 180. Tash fillojmë me llogaritjen e vlerave të sinus alfës, sinus betës, sinus gamës. Çka do të thotë? Me makinë llogaritëse do të sqarojmë se si bëhet edhe llogaritja e vlerës sinus alfa. Shtypim në makinë llogaritëse vlerën 59 shkallë 57 minutë 34 sekondë. Shtypim deg sinus dhe na del vlera e sinus alfa e barabartë 0,865671. Pastaj me radhë llogaritëm vlerën e sinus betës, ku në makinë llogaritëse e shtypim vlerën 61 shkallë 01 minutë 00 sekondë, deg sinus dhe na del vlera e sinus betës, e cila është e barabartë 0,874761. Pastaj llogarisim vlerën e sinus gamës, që veprojmë në tjetër mënyrë, e cila në është e barabartë me 0,857382. Pastaj llogarisim vlerën e mës, e cila në është e barabartë me a të jo për sinus alfa, ku në vend të as e kemi 157 pjesëtim për vlerën e sinus alfës 0,865671 është e barabartë me 181/478. Dhe vazhdojmë tash me radhë për të llogaritur kosinus betën, kosinus gamën. Vlera e kosinus betës në makinë llogaritëse llogaritet si më poshtë. E shtypim vlerën kosinus betës për këndin beta 61 shkallë 01 minutë 00 sekondë deg kosinus dhe na del vlera e kosinus betës 0,484555. Pastaj llogarisim vlerën e kosinus gamës, ku e shtypim në makinë llogaritëse vlerën e gamës 59 shkallë 01 minutë 26 sekondë deg kosinus dhe del vlera 0,514681. Pasi kemi të llogaritur këto kosinus beta dhe kosinus gamën, tash vazhdojmë për të llogaritur vlerën e brinjës B, e cila na është e barabartë me m her sinus beta dhe brinjës C, e cila e barabartë me m her sinus gamma. Çka do të thotë? E marrim në vend të mës e bëjmë zëvendësimin 181/478 her sinus beta 0,874761 është e barabartë me 158/75. Pastaj e llogarisim vlerën e c-s, e cila na është e barabartë m her sinus gamma, ku në vend të mës
e zëvendësojmë 181 presje 478 herë sinus gamma është 0.857382. Është e barabartë me 155.596. Pasi kemi llogaritur tash brinjën B edhe brinjën C, tash duhet të bëjmë kontrollën e brinjës bas A, e cila na është e barabartë me B herë kosinus gamma plus C herë kosinus beta. Tash shkojmë dhe llogarisim të korona e kosinusave, C herë kosinus beta, ku C-ja është barabartë 155 presje 596 herë kosinus beta 0.484555 është barabartë me 81 presje 705. Pas e llogarisim B herë kosinus gamma, ku vlera e B-s është 158 presje 750 herë kosinus gamma 0.514681 është e barabartë me 75.395. Pas e llogaritëm tash vlerën B herë kosinus gamma dhe C herë kosinus beta, formula bas na është A e barabartë me B herë kosinus gamma plus C herë kosinus beta, çka do të thotë? I mbledhim tash B herë kosinus gamma 75.395 plus 81 presje 705 është e barabartë me vlerën e A-s 157 presje 100. Çka do të thotë që na ka dalë e njëjtë me 157 presje 100 me vlerën e dhënë, që do të thotë formula është në rregull, kontrolla është e kryer në rregull. Besoj që me këtë edhe kam mbaruar zgjidhja apo sqarimi për formularin trigonometrik numër 13. Besoj të keni mbetur të kënaqur. Faleminderit për vëmendjen. Mirupafshim.